Mirëmo patriota, mirëmo patriotesha, mirëmo majlero pelazu dardan. Me bismilapi mi se më dhe këtë javë, një shvatën a jetës mirë, deri në fund. Mirë, spedista ka me konë mirë, ka njësë më nëzë situata pak, babi. Ka arë drejt fajronit, ka arë deri në fund të ndjenjes në ashtë, me ndjenë deri në ashtë fusine për shtetit edhe të shtetit. Babi, nuk ka letë, 20 vjetë njeri me mësu me angrë luk-luk. 20 vjetë me konë i privilegjumë. Ai, personi politikës, gruja, vlau, motra, mist, farefisim, të thash. 20 vjetë fmi të tu me konë milizin, 20 vjetë me dalë me folë për infrastruktur, e një romi e shiut, asfalti e infrastruktura shkon për lesh. Matë fort jëm pipat, se sa cevat e kanalizimit që i kanë shtinë Kosovë. Për asfalt s'ki shka. Babi, këtu e post asfaltin e fundit që shpesion shiut e pjetë, Babi, më ka mushmeni anestra në Sabah me shku me të regjistru një Ministri të Industrisë dhe Tregtrisë, firmen Babi ka ndërton. Po, Babi, me shtru asfalt. Një tëllus, biliksi tëllus i tëllë, Babi, tëllus të folë, që me ka një trash, një kualitet të betonit të gurve. Një tëllus të trash. 20 vjetë me ka mbilizin, 20 vjetë mi dhonë shprejës fukareve e mi avjith paren. 20 vjetë me folë për të ardhmen e vetë me shenë shkaktar i shkatrusit të ardhmes. Babi, kësë s'ka që është me qenë ma ndryshë, përvej se mua caru, me u të nësinu situata. Me u të nësinu situata, me ardë puna derit e kacafytjet, shomjet, linqimet, e të njëti takter politik, dalim për Kosovë, flasë që është një subjekt i caktun politik, ose që është tritin këtë vene, kanë hub durimin, e po shojnë e po lëshojnë për Facebook. E për deri sa vetë, jonë ta përfasus, që në përstudio televizive rritin tonin, e bëjnë si gjona. Kështu që, në qovë të dhe këto zjedhe, kam i romi po naj grushtim, naj buksim, mëse me një ofër zemrës. Mëse me një ofër zemrës, në shka është populizm edhe të ntencë për me marë votë. Mandej në edhim që ka ndonë në Kosovë, si cili subjekt kryon të kauz e tensionim, sepse tensionimi të qënë emocion, e emocionit a upë lëzikën arsyën, e humbja lëzikës e arsyës, bon ty me votu, ka nuk dhëtë me votu. Kështu që, Mësë janë i forët me u të nëqenu e me u shohë e më ngutës njëni me tjetërin. Më prish me vla, më prish me babiken, më prish me atjetërin, përshkak një votës ose një kauzë politike. Kauzë politike në këtë vend të ashtë 20 vjetë e këna pas që s'ka. E dim që ka ndodhë pas zjedheve. Në qatë natë, deri qatë natë pas 12-ve, kur dalin rezultatet para preliminare,
Dëmonë, situata është farë është. Masane i babik, si dalin ato, fillojnë negociata, takimet, e më sheftane për kafe. Harruan shamjet, harruan akuzat, harruan të zitha. Na bashkon milioni e na bashkon tenderi. Na bashkon e armja, e tyne, të fëmijëve tyne, e ndërtimeve tyne, e tokave tyne. E neve s'ka na jetë, ne jetë skamja, varfnia dhe opcioni vetëm, me mujtëmi ka Gjermania, Franca, Italia, Amerika, Kanada, Australia, Zilanda, Re, për me kriju një të ardhme. Edhe pse shkojmë atje, fillojna me suparën këtë venë, qohet dikush pri KCZ-s, edhe të ti nuk e të drejtë të votës, e pse nuk e drejtë të votës, e ka me thirë ty dikush në telefon pri KCZ-s, edhe ka me thonë, me bo, me usë me ujlajmë ruhe, ty të hypë drejtë e votës. Hajmë me detaj. Hajmë me detaj, patriota. A, po s'kam faj, patriota, si kjerita politike të na, elita intelektuale të na, ajo është profesor, e mbrana fakultetit, a i takop telefonin, se të statusa në Facebook. E menon a i zotnija se dhe në Evropën e civilizume, e qytet nume, që mund është me punu ham profesor, ham baushtel, ham me vëzit, e me pas telefonin për para. Se këtu të nane e dim, telefon e gjinë edhe në burgje, telefon gjinë edhe aty ku zdo me majnë telefonin, telefon manë edhe instruktori i cili ka me testu ty për test të vëzitjes. A, më tonë, patriota, vëkësëre, me konë si diaspora, patriota, me këtë nëndim që jam ka marë kësë zëja, ju qoni e nasit një nëgjys. Nasit një nëgjys, në e lipë në mjau këthi parët, njëtit njerëzën që jam ka marë parët e 3% shrit. Kam parti politikës edhe ta. Njëtit njerëzën që ka marë parët i Vilindja 3. Tja ke po ta shpa akuzën njëni tjetë, njëti i ke marë një milionit, ti ka unë tyti milionit, ti ke pletok, jeti s'ke pletok. Jeti ke pletok, jeti ke pletok. Qoni, na pa dit një babik tja ke po, këta vetë Kosovë, njerës të Kosovës pëshojnë arbitraj. Na shonin arbitraj, babik, që 22 vjetë javë këna marë parët, nuk javë këna këthi parët, ju shujna, ju shujna, ju shujna, epitete, linqime, të tona zezat ja bojna, plus ja mojna të drejten e votës, plus ju shtina me palu, me pagu pra polisat sigurimeve, edhe pse mirë në dimë qeveria mja vjek, ja marën parët, të tona tja bojna, shonin, na pa dit një babik. Kini sa dush argumente, veç i kap një bonat, i keni alo bonat e 3% që ka 500.000 marë që i keni dhonë, edhe të vendindje stret, na qëtë një babik, na pa dit një nëjlip një parët mi jam këthyu edhe thoni kur sytë më zjaposhëm, që s'pëdojna me votu. Kjo është sydi, për ta sydia tjetër është. Në qovë që në nuk kemi statistika dhe të sakta, sa njerëzve kena në diasporë. Nuk e di më babik. Kjo, ku shumarë me statistika këtë babik? A qesim pare statistikat e numrat, nuk qesim pare. Këtu babik e në marë në asfalt, me ndërtime, me privatizime, nuk ka statistika sakta. Ta shudia është, okej, okay, në regull, që është kam i thirë KSZ-a kretë sta njerës, 200.000 vetë babik, kush kam i thirë për KSZ-s? Apo kam u hapë të ndërë dhe për KSZ-s, o dhe këtu ka para, për shëndë kësi rëthona, hapë të ndërë nga KSZ-a për verifikim të diasporës kush për thëtë alëmin mnoma. Call center, po babik, se kanë call centra krejta, kanë call centra babik. Këta e njerë stavë babik. Atë më thonë, më zdi shokë, këta babik edhe jenë politikanë, partia i bën profesora, i bën akademika, i bën doktor shkenca, ta qelin firme në babik, ta bën lojnë biznismen me njëre. Mas të rio avdite, kur të kthesh të vi pushtet, kur të kthesh, ka të nuk e nje. E vetë babin e nonë, ku njën këto banjes, atë njën të shpia, të tuat jenë djali jenë, tuat. Thu, për nona s'kena pas në pizion me të shkime, thët, e, më djali jenë, ju kom lutë nona, zëtit nona në katrazezëm, në zdo dilën e tjetër dhe t'jim shku në mesh, ju kom lutë, në apën e apë zotin me t'mirë. Po babik edhe call centra, edhe këto të ndërë. Nuk është e letë babik mi thirë 250.000-300.000 mi vetë në telefon, mi verifiku. Po tash kompania që kema me verifiku, ka me fitu të ndërën. Kush nga garantën e mi si s'ko? Qelenja babik. S'lojnë aty babik, se babika ta në edhe më zëmësjel telefonin, babika është shumë demokratike babik. Babika, të mënë, demokracinë është elementare, babik në demokraci me votu. Dhe shkaf, shabilin Amerikë, në verën tjera evropiane, kanë diskutu edhe emocionin e kafshës për cilë një derë me votu. Ati jenë të diskutu edhe këtë punë. Ta shë shumë antidemokratike, babik mi jam hu individit, njërë gjallë, qenës e gjallë, një shtetë që të të vetit jam demokratik, pro evropian, ku aspirata më bo, pjesë organizata, ma të më evropiane, edhe aty në veri atlantike, që shpithojnë këta legendat, mi jam hu njërë të drejtën e votës. Edhe ato me verifiku që ja jeti asfje ti për mes telefonit. Babik se dinti që shtu ja bënë Aleksandr Vučićin në Sërbi, në Kosovë lindore. Si pagun fatura, trasin, telefon, që si jeta marrën shtetësin, babik, shtu ja marrën për shëvarën me dvezës bujanovësit. Ate, po me zeta ato, babik, unë e thëmë, i shola zbot nërvës diaspora se vinë këtu me aeroplanë, me autobusa, përse është me kesja, babik, edhe agencionet dhe krejtë senë këta i kanë vetë. Na shte e kanë strategjinë që ashtë dojmë ju këthy knera, me ble bileta, me bo knera, këto, babik, njëri aftë është i aftë, njëri aftë, babik, edhe më politikë, edhe si në kompani, edhe ndërtonë,
edhe të rati bën një rjaftë. Babikë si pro-amerikan i rezën, kështu, i rezën babikë si pro-amerikanë, sot një partnerimi pro-amerikan, kërministri Joli Sitem, antikushtetus, tash në shkurja Abdullah Hoti, mu kishë shumë kam, sot thike, du, thike, në këtyre për citetin në Serbinë. Haj, me det, haj. Jo më ka dyshoj patriota si dullës, si jam i ka momzi, ja dulla në qatë ku nuk u konë dulla, e kanë masku se UDB dhe kazamatet e lashta, serbe, slove, ruse, kuzhinave, babik ata kanë ecë me teknologji. Babik ma kanë klonu, ma kanë su dullë në atjes që ma po t'ke, ma dushke buqishin. Hera njena, erë njena, e marveshje me Trumpin e thika Albini e këta tirt babik, e kanë pru Kosovën në humnerë, spjekun toksën, jënë anti-amerikanë, Amerika kam një kushtrinë, tash dulla babik, më ka su se të për dulla më një kërë për citetin. Kjo është shqetësuse. Tash, jam i kam bom zi dullës, babik, ja se në visa për mi hanë me tunë. Aj peshku, nuk është alerzit e peshku, se në shqiptarë të menojnë asë alerzia është vesh me pasë, me vjellë, diare, alerzia është tyrli. Alerzia është me ta hubë bëmendi, me ta hubë plëzike, me ta hubë trunin, a? Ti hubë babik. Ja babik, dulla ka njësë më bo patriot. Ja babik, në atë ko ma kanë kërcnu njerin, ma kanë shtitri pa babik, një zërtë madhe ka pasë. Për mizit ato, dullës i tojnë a këthevë, se ti erëzove një votë, një qeveri, në emën, të qësoj takse. Po së dhja me madhe është partit e tjera më babik se po heshtin. Po heshtin në babik se thash. Mësë janë një forët ka shtyjë në nëna se po getë karë dhe të eto, pa ku kalkulohet për koalicion. Qa ka profesore, be patriota? Dhe me profesore, hajri e doktë. Nëse është nervaz babik, mësë ma lëmë, si është kjesë babik, bolë o burë dhe, fillimi javës, nuk po kom qëtë me njësë kjesë mujnë me njerës. Adin, krejtë me mujtë me shku disyshë, qësh është mas mirë ti. Profesor? Rezija, lëftë mu. Po, profe! A për min? Po. Mirë mërëma, profesor. Mirë mërëma. Sjeni? A pëndezohem? Mirë, falemderit, ju? Pa mirë, falemderit. Kush ke për ty kryeministër, ju legjitim? Jo, pa, a duhull me vendim gjikatës? Kush është për ty kryeministër, ju legjitim? Nuk pa thomë në, profesor, nuk pa thomë. Që kushtetusja, gjikata kushtetuse, tha, që qeveria ka qenë antikushtetuse, dhe me onë ka qenë ju legjitime. Kretë njerë, shë keni votu aty, e keni shtelë kushtetutën. A nuk theti, ja? Që është për gjikata kushtetuse ka dhe në prezër, se unë e shmëj lartë... Unë e shmëj lartë rolin e profesorit. Kërim dirit shumë, që apëse kur dhe me kënë djallë me parime e djallë konstruktim. Apëse? A i pe këta ministrat e Shqipnis babikën Dubajat jetë një strejtë të mi hongër biftekat me dukat. Pasha familin, kër i shok të Shqipnis, më vjem ju putë se cëllim për juve. Dysjush, vidhni këtu për vidhni, dysjush... A pove më refita një pulli, a pove që hamburger se mojnë men kur kom hongër, ata biftjeka dhe fëll një lang. Me dukat, këta qipnis babik, a i pe babik, a pe, po thamë, vidhni këto, dhe këto vidhni ka pak, po disyshë pak me marifete, dini morujte, pak, a i pe babik ata. A di më rishë një kafe, a di që një kafe kur du mi pim kujtojt një është ashtetarit. Po, edhe e pi kafen. Nga, juve, ata dalin vetë babika, juve si ju shumë, juve mas telefonit të po fotografi këty në dadave, a vidin cëllat? Me, ma shë bëj poshtër. Ne e dina në Kosovë, për shambull, kush është, gëm, ne e dina në Kosovë, për shambull, cili për i ministra, cili për njerëzit politikës jënë Dubaj, tu i po këto dadat, për din këto, që i rrinë Instagram, që i si fotografi, Pej Dubajt. Adin, profesor. Më një pofitan, se... Nga, bilik të qimnis babi këta e në Marakje, këta e mësu babi këta ojnë biftekun e nëzit. A këta tunë babi këta ojnë biftekun e një stretit fëtëft, se këta e marrë me deliverin. O, ma, se ta më një stretit. Se tutën me dole aty, adin, ruën babi, kësë kanë kënë. Në vogët, ashtë të të lezeqme, se në shkem tjetë. Vole, edhe të shkredit dhe Po, zërëte, a bu me ta bu një pyqje? A bu me vesh një pyqje për me ta bu? Fale, profesor, mësëm vet ka parët, profesor. Vesh kalëzëm, drejt kalëzëm. Hajde. Am ki paramenu në herë në tjeshat se ikit. Qa po dhe ke paramenu? Në tjeshat se ikit në herë, po thëm.
në teshat se ikut? Po mua am ki paramenu në herë. Po ti e ke, ti e shejku në shpirë to, profesor? Akademik, profesor, kretor partije, tanat po, krejt për mes ti. O, laferi, lafer. Po, se mërë buri dhe, po, am vetë ajo më shejku në thasht ti e shejku. Ti kalzova argumente, ty edhe me t'livdu për më shamë, për më ofendon, se më reburi dhe... Oj, jemre, pa, diqës e dhe lafer, kur tam hercëm për i dashnis, hercëm për i mëzis. Dyja ti kom tërzini, është komponimi më rëkullusëm. Ja, pap, shek nuk të banë, vesa i gë kurora, të tesha të bardha, profesor. Shek të banë jeta, pare të gjëllëgarisë a i ki, që to të banë shek, he? E, nuk, më shë qëllë, se që është nevoja, mo me... Profesor? Mo, po falë që ta. Po më ndroni fjallë, bre babikë, nuk po mjeni stabila, Ibrahim Rugova, si shka në kokën, mund të më ndrojnë. Për mendimin, presidentës dhe këtheke. E, mon men, kokën mund të më ndrojnë, për mendimin kur. Pa, që shimë mjegull. Mendimin kur. Qa patë, burë, rëzut, qeverin, e botë koalicioni, murë të votat, rëzut, për shkak taksës, të thonë që kjo për shkak të rënë raportet më Amerikën, kjo, nena, dëtë një hek taksën, shkut atje, u dushët, tash dula më ka dollë sëtë, po më thëtë që du të me këthyre e precitetin. Tash, profesor, a kini rajt? A, profesor, o ku e fushatës e du të më këthyti e din, të këtë tema tjetër nuk më nxen shpirti dhe goja, me thonë, se në pjesë për tjune i këm pasë në ideolog, adin, nuk muj, adin. A kini rajt, profesor, atëhere... Apo, profesor, për bëni për vota, i një të rajt tash, edhe i një jo njerë stabil. Qka është ka ndohë, profesor? Këtë dy sene, nuk ka edhe anjena dhe knena. Mërë dzuni, qeveri u bona kryminisë, përshka kësë pjek taksen, tash për thot, jënë të shqirtu mundësin, me këtë vi prap taksen. Profesor, në sens këtu, a e kujtojt kër dilëshri, po je këtë këfori, po botë kjo, na kanë thonë, na kanë bo, na kanë prish, nuk pe jek, na bonis, na boni. Për, zojmë si spje, këto kësën, ne botë këtë minë shëngenin Balkanik, këtë brasë në e ditë s'ko Jugoslavinë e re. Oh, lafer, oh, komunisti kësh. Oh, i votër kërën gritë që e në veri. Pa e kanë në shku dula ditë me Trumpin e me grejëllën atje, e kanë në shku. Pa qështu me t'kallë gjuba, qështu me t'kallë gjuba. Që minë shëngenin, ta shqysh, ha mërë dzutë qeverin, ha minë shëngenin, ha më pëdojnë a me këti toksët. Fëmija e më vetë, mi thonë, me bomje, më në mi asërruat, e pëse për rëmë, bab, di kushë ka rëmë, zdo, bab, di kushë ka mashtërën, zdo, profesorit ashtër, akademik. Zotë i shpirtin të mërtë, po fërë. Pse, më rëburi dhe jëtë, pa kalë zotë. Po, lafer, po ty t'ka pa mjetë me më thonë mu pëse. Ty, pa që shpëdu me t'kalë zotë? Kalë zënë, profesor. Ja, që s'pa t'kalë zënë. Minë shëngenin po, mu dushu dusht, toksin e hesht, ta shpëdojna me këti toksin, qka ki i burë? Qa shpët ka dzej? Profesor... Falë të danë. A, për të spëkët, pëse burë s'pa bash burë me onë, bala jo burë? Qa me thonë me onë? Qa me thonë dhuj, për dhe fëmijin djetë me vetë dhe me të kanë dhuj? Qa dush shko dhe së shmanin? E, po tu da më rezuma shpallin dullën të ashanti Amerikanë, shpallin edhe ty babikë. Po i... O, zotë i shpirën të amorë, për që shmi nëzërë fjallët me dona. O, fidan. Ngëm. O, fidan. Ha, profesor, falj. O, strategjia është zotë i shpirën të amorë, ma shumë shte me folë para publik. Strategjia është, vesh dejta këthejmë elektoratin, apë din, sit, bina nërët në fipë, thojmë zbëndë të që prezitetë së anti-Amerikan. A, për kuptas. Unë e së nërënë pa plazma, së më nërënë pa shkrutë. Po, shpirt, jenë, po kështë plenë ty pa plazma. Po, unë e vetë së nërënë pa plazma, pëllohë poplin pa plazma. A mo, profesor, bëja, pësë jam budalë bre këtu njerët, profesor, ma pëse, këna ndryshu që në ratë të reja nuk... Po, kështë më ne ka ndryshu që 20 vjetë një të në forë një të e hungër. Nona jam nuk vëtër, tash... Ajo, dek, do më zënërata të reja ka ndryshu, njerës në sy, ta shak i po, zënërata të reja, i në YouTube, të shatë, veç që në ato, si duket një njeri kërra në sy, edhe ja ka të zënaj psikologu për Amerikë dhe të qështu, ja bënë sërpikve kështu, e bënë kështu, që është një dinë mërë përësër, tash, nuk besojnë përësër, i si këtë punë në toksës, babi, nesëra, mas nesëri qëtë, për shaman, nesëra qëtë në verhozja, i thëtë, Abdullah Oti është anti-Amerikan, ju vetë në akini mësu, akini thonë, kush është kunder toksës, kush është pro toksës, është anti-Amerikan. E vërtet, si ta. Ashtë asështë, ashtë Abdullah e anti-Amerikan, ashtë a pro-Amerikan o përve. Një Abdullah është pro-Amerikan, për dëmi qi toksën.
Pa e rëzut më renjerin për shkak taksës më reburitet. Po, fitan. Pa e në shkut në Amerikë, me Trumpin, me Vuçicin, mini Shengenin, Balkanik, ta shqysh taksën. Po, fitan. Po, fit. Pa qysh më repop, më s'ma bërrafsh, më s'ma, po, ta shkallzom, më bëtëm kallzon anë jone, më burë. Po, për të që përbuti që ashtu ashtë? Qa po thoti që ashtu është, kina në nëshkru, për shtetin kina me qitë, Fedan. Mirë, kënë se kënë për shëvartë aty. E më rritojnë të atë mësovës lindore, mi apo si shtu, apo mi fulliratë, janë keksa. Edhe një mesaj të në pokët, a bënë? Qërë, profesor, unë me një shqiptarë shqiptarë të Kosovës lindore kanë ma shumë nevoj mi u dhonë në shtetësina, si jena të u dhonë në shtetësina, Aleksandr Vuçiçi... Ja, dojmë më bashku, fitan, dojmë më bashku në gjithë nëjna. Aleksandr Vuçiçi atje pja merë të drejten, pi tretë telefon, s'ke pagu fakturin e ke bëha topët amë në shtetësin. Këtu i zinojt... A, s'ko du të me pagu? Këtu i zinojt, a ditis që me dek një shtetari Kosovës lindore në Kosovë, nuk mundet me hija së në vej. Në basë ligjeve të Kosovës, nuk mundet me hija së në vej. Dëmon njënë sikur palestinesë që me talonë e emigracionat, jenë Sirije, në Lebanon, në ato pjesë të anena, që jenë pa në shtetësi. Pse pje folë të gjona në publik zhët i shpirtin të mortë? Pse më e pje folë të gjona në publik pa e ke pasky krejt punë, për pse shpon vjetë për nej refer, për pse shpon vjetë për nej album 3, për pse shpon vjetë për pinta, për pse shpon vjetë, fëllë. Unë po të kalëzis që a ka nevoj ata, edhe po të kalëzis që shjojnë keksat, foret ata që shikina angëra në kupim. Për thomë, lene toksën, adin, në sens, kryna një njerëzve t'i lojna me imdhe, t'ja dojna të drejten, t'ja dojna të drejten me imdhe në Kosovë. Apo merë vesha për të? O, profesor, t'ja dojna të drejten shqiptarët Kosovës lindore në Kosovë me imdhe, t'ja dojna në shtetësin, t'ja vëshojna certifikatat, ham Vuçiçia nena, ham Dullak nena, babik ta. O, veç votën, për i zetë zhëtit, veç votën, krejt brekin e mjali zhu, krejt, veç votën e jep njërë njëve, veç qëtë votë njëherë, a komë në shi? Profesor? Fërë finan. A e pesë i dëndimin e kësësës për diasporën? E posh. Qa për ta mërë majnë aty? Finan. Fërë? Në qëmë drejtë që se kom analizu, kështë pa adin, që me bu me tjërë për shemë, nëse se qëllë telefonin, nuk i drejtë me votu, Po? Ma mirë, shumë legjit që dhunë, shumë... Orën, këtë lesë nuk e kësha jetë kërë. Absolut. Pse t'i kurse qëllë telefoni me poshë drejt me votu? A është të vërtit? Profesor, amë afromna istu kamerën të shëtë profesorës, se ka në stagji për të bona? Apo më shëtë profesor? Afro kamerën, afro. A pishe, 1.000 dëmë, 500 dëmë, fondi 3% të Republika për Republikë Sëveria e Republikës Kosovës. Tani e kjo në edhe këto bedindje stret. Profesor, qysh mi abonizit dëmë dhonë, tash me bo... Këtë një pasëm, zhët i shpirtin të amor, këtë kjo lafëveri, lafëver, oj poshtet, oj pas shpirt. Qashtu heki zhëtit vërë. Po në nuk të ashtu që s'pilen me e vëtu, për thëmë kësë zëja s'pilen, për thëmë ashtë marri. Këta e në diaspora, më dikëna, ju kena bërë që këtyne, adim, këta e në këtujt, këta e kanë vendin dhe atre, tre përshinëshin. Sa djojnë diaspora, sa dhe vronë, këtë venë ka luftu, për sërë. Për s'ko më në nevoj, për që në s'kajnë ashtu të me vëtu këtu, ata s'pina tjesë. Kaj qysh, kaj qysh, 200.000, 300.000 shqiptarë, si ju s'keni bo kur statistika, sa njerëz i kena jashtë venit, sa ty s'ka pas pare, për tash mundet me dojnë a i tenderë. Se garant ka me fitu të ndjerin a i call center një tira tje. Kush i verifikon? Ata, qysh me mjahu të drejti njerit me votu, pse nuk e thon alo? O profesor, ata jo ne votë, profesor, ata nuk pënojnë Kosovë me telefona. Pishe babika, hap të pënu, hap telefonin për para. Nuk është atje Kosovë, o profesor. Duhet kur telefoni është nevoj, nevoj dhëtë mi majtë në gjithë. Po se lep shefi, o profesor. Kur të t'esh mrena me lonë telefonin aty? Nuk kam i lonë telefonin, jetë shmuën dikosht të thirë, nuk e qenë, shka dhe me botë, mjetë pikë të njetin. Pa ju shku me punu atë, jo profesor, jo me pësëllë ti. Në, shëtë shmi intereson ku shku me punu, telefonin në rezë, në gjepë. Kush i verifikon të ajtë, kalëzëm, kush kam i thirë ta pikës e zës, me i verifiku. Qka nëse fiton të ndirin a i kompanije dhe për i noti, e dim, për afërsisht, së në dim krejtë E dini kush me konë është, shlim prej liste, pa e thirë një njësë në telefon. Po kjo është diktaturë, mërë profesor.
Pse më në diktaturë, pse më në diktaturë, kur në qëra në gjost, me në gjest për mjë ndrejsh jetën, e me nëjë për të mirë në juve, ju thoni diktatula, diktatula. Bëjni popëli posterini, bëjni, pa mas posterës jo shkon të tyrë tokë, shardin, veç shardin. O popëli më ratë, po kush dëri më mush mena, 50 vjetë ja u kushtova, 60 vjetë ja u kushtova, kur bë shardini për ne? Profesor. Kur nuk qoj me thonë, e formove 3%-sin, e organizohet 3%, që në mënove për Kosovë, në ditë të talmen, vetë zi e terë. Profesor, i shola, qysh këmë njën e kanë jetë me autobusa, me aeroplana me ardhë. Këmë thonë, ma mirë, bloko aeroporti, më thuj ka ardhë, verzion i ri këmë. Që e këmë plan mi bloku, se përshko që pandemike, nuk ka mundësi me posë një dalje. Ngëm, vendim, halojnë në qeverin të tyre. Dhe me ka ardhë verzion i ri Covidit në Kosovë, blokon aeroporti kërë. Kësmet, variant i ri, kësmet, me variant i ri, me visë të ri. Një telefon Aleksandr Vusisit, ati na e mshel ku fit, hing ta. Ata një fshat një, o zemë të mëzot, o qështë e të strategjin. Te, mërësot, veç mësuj si s'kom para lajmru i pari. Po që fat para lajmru, po ati kure kena në këto ideo, fitan. Profesor, po mbëllëshim kjo ideja me kësëzën që e ka marrë, edhe kjo tjetra, kjo të me thone, a bon balon, si në të sigur të votat, edhe një tjetër të ka metë. Në gëmni të qëni, bënu bashkë qëni vendimin, s'ka të drejt vëtë në Kosovë, asë një person nërë mëshën 40 veçare. Shumë vërtjet si dhenë, ne dhe ta hërtojmë këtë ligjë, edhe nuk ka pëse me votu dikosh i moshës nërë 50 veçare. Ja, 50, ja, por ja, 40, profesor, 40, profesor. Po pëse, po kusht i vetesham 40 veçare? 40 veçare, ta mënë, profesor, të më kam 40. Fa ta mëni, nërë 50 vjetë, bire komë në sive shpenxënera. Se gjemë të kanë thonë pleshtë dhëtë mingu. Naja është jashtë listë, naja është jashtë listë Abdullah, profesor, nuk bën ashtu. Nga mu, qito, edhe visë ka dy vota për familje. Qysh burë 7 vetë, 7 antartë familjes, 7-in në posë drejt me votu. Po që kamën e këllisë pa lirje, po vesë i zëti shpizë dhëtë me votu, kërë kusht jetën. Edhe babë gjysh i dektë. O zotit rëmë, o zotit rëmë se misove këtë. Nime, përderi se e këna qitë, nga përman dektën pa të thamë. Nga më. Përderi se e kena qitë këtë kushtin për diasporën, në qofë se nuk lajmërosh në telefon s'kite drejt e votës. Qyshdojna me vërtetu njerës, se në adim si dektit votojnë në Kosovë përësër, në adim. Sa du shi pasrojmë njësë, ta ta shumë, ta shqiptarë, ta adim, ta në adhe për s'dektit shumë. Qysh me vërtetu si ajo dek sa glomë? Qysh me vërtetu për shumë në KSZ-ja që ju dek njeri sa glomë? Që mon, po, ajo është të në varë, po ajo është gjallë, ajo s'pë do me dojnë me i tu me të shpisë. Ja, nuk është i gjallë i fatalë. Po, de, ka njerës për shumë përësër që në 120 vjetë në varë, po që aty ata bomis këshin dek, ata e në gjallë, ata dojnë, pjushkojnë të njerëva të shpisë. Shumë e vërtjetë, shumë e vërtjetë, që ka pëllqy, vla, nuk i ka pëllqy me nëjtë që përfaqe, që ka pëllqy me posë, ka bëmi leti, edhe fiks. Njeri 120 vjetë. Po, pro, 120 vjetë, të më vorëm suaj me terë, pa, oksigen, pa to, nuk ka nuk pinë. Qashtu shpirtje, pa, qashtu është. Për me votu, dhe me votu. To pëse lunë. E, ta shqysh me verifiku që ta njerës që jënë të zollë dhe me këmëna në vorët, e dojnë me votu e këthejnë pa prapa nena. Që to me vërtë të përgjësitë. Dhe ta formuim një komision hetimur, për qëtë kategorinë, për qëtë aspektë. Komisioni, edhe kjo komision kalën ka zhjurët e Mjallon babikës homologimin e të vdekërve. Babik ti kësha qitë që tash për shamon 100 minjerës që jënë dek, kësha thonë këta e në gjallë, po s'pëdojnë më këty të shpia. O ta njërë, shatë njërë. So, vështë, a di se shumë e du shpjetin tënë humanitarë. Shpjetin tënë. E kom, e kom. Shpjetin tënë dëbarë. Profesor, dëna me nëllë, e kom rambushin njëna, profesor, dëna me folë. Në besëm ke knatësi për mu që e dialogum e se bisedum, faleminderit për i den, a kiti den e fundit që e the, nuk të japë. Po të regoj drejt, homologimin e të vdekurve, i ta këndikuj tjetër dhe kalon ka zyret e ledekes. Po mi vjen një ideja, burë dhe u të ne përinizoj këtu njësa, po merë një vendim një ditë mija. A, s'ki, kosa maj zoti, nuk i këtu me njësë për burë të mirë, kërka si faune, hecë. Po dhe po për kësër, kur zë nuk është me ditë që Profesore, kom Ramushin të duna me shkumë marketing, kom Ramushin për një... Okej, Fidan, ju përshëndes të zërve, ju përshëndes me një thënjë latine, historia et magistra vitae. Nathën mirë, profesor. Nathën mirë, Fidan. Lidhni me Ramushin, që a kozo dhe radinaj? Valsh o valsh ti e ho, bitë e bukurin adhe,
Zemra to na najgro. A po tim ne mojem sa film dje. A, sot jera dinaj, për një me më tërqet, kur më kënoni kësi kong patriotike. O, falem dash. A din, për një me... Mirë se gjoj. Zot jera dinaj, më thalë, më kanë zunë për e zi se ki po më pyjt diska që është botë, shkuj bifteku me dukat, atë bën kaps dukati, atë kryon diari. Po, për shabeshen që kjo farë gëllë shtik, a që është fëthire. Ozo, të radina ju në Dubaj si më konë kur, misë që a isho në Instagram të shika, të se kur ju shohë, kur t'jav shohie në dëdove, ka një herë kështë t'inza t'i fotografu këto t'Instagram. Filan, ha? A bu me t'pyt diçka? Nuk kom ide të një streti, zotë radina, më vetë për krelon... Krypen, qështë mja qitë mishë, që shpo muje drejë dhe dorën, që ashtu pëjmu në shkujpë? Krypen letë, për dukati nuk di që është mja qitë, zotë radina, me mgumu, për shamë, në gëmë. A vën një morë, vlo, kompletat e arit, mi qitë në gjemë dhe mi qitë aty atër, mi shkri. Jo, bre, meru nozën, zotë radina, i mertë që shkën të argentari. E po? Am co pa dukatit, e merë mishë në nëzjë në dukat që ashtu. Fap, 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 edhe thu, po, biftek me dukat që të një streti. A e sigur? Ja, për shama me meru nozën, krejtë të përbinë, zotë radina. Po, më shpëmëje. Një, pa, me një shishë ujë, zatë, pa, e përbinë, pa, qërë se përbinë njëri. Po, edhe, thartë, ka me shkri. Po, të ki, thartë, një shkri, shkat, mëstanin, shkat e hangsh, dela ta, zotë radinaj. Deshë të një pytje me ta vohë. Fole, zotë radinaj. Oshtë kam prokupën, kove të funit shumë. Kur shka për prokupën? Fedan. Fole, zotë radinaj. A bën blaja me ditë, kush i ka shkru, po e zinë, rota të autobusit, qilën, bum, bum, bum. Këto nuk e di, veç që e di këto, për shumë, bje, borë, fjolla, fjolla, dorë për dorë, nga për shkolla. Nga për shkolla. Po. E, zhdi me shkru, ashtë me ledzhu, drejt në shkollë, du me shku, më shushën, a ju, a? Ja, së është kjo. Falë me shkumbin dhe malino, burë dhe, për vjerë, shumë, përsi se në shkumbin e ki. Zotë Radinaj, përshëndes shumë. Qëre? Ata përfëndoj me nëjë melodit Beethovenit, atë më gjohë. Jo, zotë Radinaj, se kom e kom një lidhje, prej hagës të lartë, kom ishë presidentin. Po, respekt e ndërime, se unë e fëdalë për shetit i Sharovin. Okej, se visë pi kalëzhej për sa të sklotën që shu botë të kubo. Shef, në atë e mizë vërani. Më sharën i vangër së zëkë meks. Halal, po pra. Edhe me pikë ama kafe, me petrol, me mushë, në s'ka dhe janë më listru. Fangderi, zotë radinaj, lidhme me këtë... Lidhme me shefin. Shef? Mirë mama Fedan, si si ke kalu? Si e, shef? Shumë, mirë, super. Ej, që ta shkena të pja ditë rëndësine fjallës ta në sklot? A e pem, s'ke poti... Rëndërit shumë. Se s'din që ka ndodhë, kërdi i burë në kam bo këtu shiu, asfalti, shkëjo, babi... Katastrofë asfalt, e kom jetë me shku ministrami... Shka pos garancirë ma shumë. Po dhe, e kom jetë ministra me shku ministru një kompani vetë me shtru asfalt, një tolus, një kësi tolus i të ledba. Që kojnë dhe keshë, e bëndomin e përqindis, vazhdo me mjetët tua, vazhdo me projektet tua, dhe shkanë regun. Jo, së kurës përdu me të lovë ma shumë, me më kalëzun si kena arru, përse ta pëtë lidi ka një herë, në zjedhe vina, ajo sklote ajo të istash me marrën vesh, me të 14-in po këtë këna me marrën vesh. Të këmë pas thonë. E, mërë shëf. Me se si të dashuri? Natër i mirë, falja kadris, rejzës e krejtë vatje. Falem derit shumë që të ashtu të falja kënë hëpit gjithë dhe respekt e ndërima dhëllë. Ndërima dhëllë. Qa ko profa rëzija, prapë? Po nuk di mërë e thujnë për bifteka me dukat, qka di jone? Qystek 2 metra. Po jo mërë, o, profesor! Profidan. Mos nga bo me përbisi stekun 2 metra si të qëmë pështë. E përbisi të ashtë, pëse dhe ati e përbinë mu më shkoshtë? O, profesor, jo, pa e është ngëmë. Bifteka të një stretit me dukat është ori, s'pëdysh me thonë, është ori, nuk është ori kësi i industrisë, është ori pak ma ndryshë. A, mësa të la fënë? Po në mes pesha i gore me Ramushin, adenë, se Ramushin ka aciditet, më mërë burë, s'fa së stekit. Ja, me hongër, biftek me shkume përbini. O, zotit vrat, kjetu më cudëm, a, me më përgjet, ne shem besën e zotit, ma, o të kësha gribre. Ma, se skiti, trop me tretë, që stekun 2 metra, profesor, bom, o, leti. Profesor, duna me shku... Sa, kumë shti balonin ka strekti. Duna me shku në marketing, nimi, profesor.
Hajt njëhem fitan, respekt të ndërime. Respekt, respekt. Qo i marketing të jemi sa finë sërë? Ej, po fitan. Fole për sërë. Bora ka zënë të shkrihet. Këthetaj, kesh, ti kesh. Se po shukat një... Po shukat një këthet, shifi, këthet. Hajt mërë, profesor. No, për e mirë, ju përshëndit boba i boba. Me atë opel kurzin e vogël, kërë mu shikatas vetë, e i shkëshi për masë. Hajt, profesor, hajt. Notën e mirë, ju përshëndet boba i boba. Hajt, ta shkina nëzjedhe, do të më këti pak me akuzu, shiku, vrasit, në të tashtë kuftoj. Këthet, shefi, këthet, profesor. Ju përshëndet ajt që në horoskopi është Luan. A shkoj marketing rëzija, Alena, e sësë, shkoj. A, rëzija malkuve. Marketing, djeni, shkoni me marketing, Alena, sësë malit. A, da, peri, da, peri. Jemi këthy në studio Musafir Person. Musafir Person dhe kemi Bekim Aziu nga Partia Demokratike e Kosovës. Në mëra më bekë mirëse e në emisionë. Përgjër, përftesën. Zodian Siu, këni se njërën e për kritikve të dy qeverive se përket menazimit pandemisë, edhe respektimit të regullave edhe masave. Kësa e ere dashtë e pa dashtë dhe partia, ju edhe gjitha parti për deri se kemi një vendim, një lezi cili për penalizon gastronomin, për penalizon bizneset, ekonomin, njerëz jenë prak falimentimit, e keni marë hovin, po marë një fushata në për oda, po marë një fushata në për qitete, po mbunë me fotografinë për Facebooka, në për Instagrame, kur për shumë fotografitë dhe faset cëla diminazion të subjektit politike, për BSB, zotja Ziu, për të kujtohet, për të kryot për shtypja që këtu nuk ka pandemi. Këtu pandemija është për ekonomin, për neve njerëzve të punës, për fëmine për shkolla, edhe për panik, e për bojkot biznesit. Qëka është ka ndodhë, zotja Ziu? Si u shkomentohet gjithë kjo situatë? Para këtë qështin e mos respektimit, masa nuk doja me përgjësu të gjithë edhe subjektet politike edhe tek politikantë. Qasja është
tërësisht e padrejt. E para, në çdo shkelje të argumentuar të ligjit për parandalimin në luftimin e pandemisë, që është votuar në kuvend në muajin gusht dhe ka hyrë në fuqi me 25 gusht 2020, institucionet tona, përgjese, inspektoratet dhe policia Kosovës, do duhet të shqiptojnë të mas gjithë të cilit veç e veç. Nëse në të bim nuk ka arrit me identifiku të gjithë qytetarët, atëherë do duhet të indëshkonte të gjithë ata politikanë të cilit nuk respektojnë masat anti-Covid. Një shlishmëri ose neglizhencë e zbatimit ligjit edhe masës e dyfisht të zbatimit të rregullave ka ndodhur fillim qershorit dhe në muajin qershor. Ju kujtohet kur neve u mbajtëm më shumë se 2 muaj gjysmë mbyll edhe e kemi pasur në stop reklamën edhe ministrin e shministrin shëndetësi zotin Vitia që promovante masat anti-Covid edhe mbrojtjen e qytetarëve, posa ra nga qeveria, pa duke mbajtur të bim në sheshin e Prishtinës, duke shkelur normat edhe rregullat të cilat i promovoi pothuajse për 3 muaj. Dhe ky standard i dyfisht ka vazhduar pastaj me të gjitha partitë politike, dhe unë mendoj që me kemi pasur rasti gjithashtu edhe në përfundim të fushatës dhe shpallës rezultatit zgjedhur edhe në Pudijev, po e shohim tani edhe në fushatë elektorale. E kam thënë në këtë studio të ju, cili është kriteri ose cila është arsyeshmëria që duhet me umbyll lokalet në ora 8, edhe nuk ka një afat me gjatë kohor të azam ora 10 apo 11, virusi nuk përhapet me minutazh. Nuk ta nxit virusi 8 në minutë. Realisht, këto masa cilat i ka marrë qeveria, nuk kanë prodhu asë një efekt. Për kundrazi, kemi rritje të numrit të infektuarat të vdekurve. Sa të dje këto ditë përdoket që ka ra, ka fillu të bje në umrit infektorë rezultatit. Sa është besushme, sa është besushme këto rezultatit që përdalin tash nga instituti? Neve kemi pas një... Apo së përbon teste? Tash kemi pas një ndryshim se e përket testeve. Fillimisht, jo dini që është deklaru jo së po kemë kapaciteti, jo së po kemë, unë komë për fillimi që Kosova e ka për të bërë kapacitetet prej 700 dhe në 1000 teste, edhe në kohën e qeverisë Kurti, edhe në kohën e qeverisë Hoti, kohën e qeverisë Hoti... Zëtë, asë ju kësë përdu me të madërgu një fotografi, vështë shë, edhe është një kombinimi në gjithë fotografive për partit të bime, për stëtonë, dënime. Këtë fotografi duhet me marë policia Kosovës, edhe mjafshuj ka etiket derin me nxes gjithve edhe mjafshuj me nxes të shpia. Po policia nuk po është aktive për të të bime, për getë ose fakt që këtu subjektet politike keni bilizë në mi policinë, zëtë e zi. Që është argument i mjafshushën, që me bazë që këtu janë publikune në Facebook, orën, minutin, kër është majë takimi, fotografin, deklaratën, edhe të kje gjithës e cilët veç e veç. Qëtë është arsyja me dënu në qytetarë, policia Kosovës, rrugë, pëse s'ka pas mask, nuk i dëndon të gjithë këta akter që kanë qenë prezent. Mëndaj që situata kësajra dhe e fushatës ka qenë, duhet me qenë shumë andryshe, nuk është koha për ato të bimet e mdhaja si ka mojtë partit politike dhe kandidatet për deputet, duhet të jem shumë kujdeshëm. Për mua është shumë sfiduse se si me shku, mja kërku votën dikojna e mja që viruse e mja rëziku shëndetën. A jetë mojtë fushatë, zotë Jazius, ta shena ku fushatë? Ende jo, kryesisht takime dvogla dhe në respektin të masave, dhe kryesisht me telefon, kontakte me njerës për mes rritëve sociale, mënoj që kjo edhe ka me qenë, të duj me qenë ashta përshkak të rëthonave, në cilat na janë imponu, sepse këto zedje po vinë përshkak të dështimit të cilin e kam pasur partit fituset të zgjedhjeve të 6 tetori 2019. Në këtë situatë sot, qytetarët duhet me kuptu se kemi ardhë për shkak të mashtrimeve të dy qeverive të dështimit, të cilat i kam fituar zgjedhjet
përmes një procesi të mashtrimit të qytetarëve në zgjedhjet e 6 shtorit. Kriminale të aspekti politik, po. Ku se ndrojmë sot me pandemi? The, nuk ka pas asnjë thek masat e dy qeverive, dhe së mas kje e fundit. Po thomë, po shohëm në basë publikimit që përbën instituti, po kreot për shtypja, që ka fillu të bje trendi i të infektuar, edhe pse për zëtë për kemi vdekje. Trendi i të rallis ka rrët trendi i rastëve aktive, sepse një kohë ishte jarë zakonisht i madhë. Ta një numri rastëve aktive po të lujë që është përgjusmu krasuar me një mujë me parë kërë ishtë në dërinë 13.000 rastëve aktive, por se numri një farëforme është bo përpjekje me zvoglu numrin të e zvoglu numrin e testimeve. Dhe resa në një periud kërë kemi pas dhe 1.000-2.000 testime në ditë, tani kemi ardhur, po e marë shambull me datën 12/9, kanë qenë 2.178 testime të kryera, dhe kanë qenë 767 raste pozitive. Dërsa më vonë, kemi orë dheri në 1.000 teste, 1.005, 1.100, 1.200, por gjithë mund mostra ka dalë testumve pozitiv 20-25% dhe ka njerë 30% në raste, kur ka qenë raste aktive, 12.000 kanë qenë edhe 20% e mostrës ka dalë pozitive. Dhe kjo ka qenë një farë përpjekje me e paracit një shifër të rajshme për para opinionit. Shifra të rajshme? Shifër të rajshme të vërshumë në përnë. Êshtë fajtor instituti? Fajtor, jo. Apo ministria? Fajtor, është ministria shëndesis, sepse të gjitha këto institucione janë vërcet ministrisë shëndesis. Po më shefën numrat? Po më shefën infektimet për shkak të fushatë dhe zërezit? Kjo, shqyqa, është e pa justifikushme. Ti kur ke 12.000 raste aktive, e mi bo një mitist. Korelacioni mes rasteve aktive, sepse nëse ti dëshërën me e dedektu, ka pas edhe vënesan, testimet, informimet, gjitha këto pas të e kanë rritë, jo dhe një që edhe në kovend kanë rritë shqesimin sa i përket menagjimit të pandemis, menagjimit klinikave COVID, mësë respektit masave, qytetarët e cilet kanë qëndru në reparte, pas të e diskriminime në punëtorve, edhe të atyre shëndësor, edhe punëtorve të safit bështetës, edhe punëtorve të pastrimit, të cigurimit, të cilet nuk janë bështetur, edhe pse tani janë 11 muaj e bojnë detyren me përgjësi. Para me ndoni... Slatë me këmë lëzika, për mëmëshef numri i të infekturve. Me parasit shifrat rajshme të sukseset pacina. Direktur shonë shmendia, zodja zhjo? Po, ta shumë nuk muna me e quj qëmendi, po e qoj që një loj manipulimi me i mos paracitjeve, rezultateve dhe fakteve cilat janë të ranë. Për të njësa po thënë kështu, kini na e argumentë, zodja zhjo? Po, janë shifra këto cilat na e argumentojnë gjdo gjo, që po ja marim shamu ta zonë me datën 20-12, janë bo 1.000 testë. Pse më bo 1.000 testë, kur numri i rastëve aktive është 11.200? 11.200 rastë aktive. Me 11.200 rastë aktive, janë bo 1.000 testë. Pse? Mos më thotë dikush se s'ka pas persona që kanë kërku testimi. Ja, është e pavërtet, kanë prit njerëzit dhe ka 4-5 me bo testi. Po. Më ndohë që tani, përshka nështë të zvoglimit, më vonë, mund të kja donë, por mirë, po ka pas kërkesa të vazhdojshme me bo testi, edhe sot ka. Edhe do duhe me i gjërmu. Nëse nuk e dim cilat, ose për një kod gjatë, ka hum bajo me i ditë vatrat infekcionit. Êshtë paracito një lëjskeme me ngjyra, por se me e thonë që lagja dardanija rë vatër infekcionit është hyrja 1 ose hyrja 2, ose të azamë në fshatin më të largët të Kosovës, të azamë dhe dykon Dragash, lagja Hasane rë vatër infekcionit, sepse i kemi 10 apotet, jo, ju ka i kjo pridores... Pyqë është e tjesë, në qofë të vëndonë që të zërana, pse po lejuën partit politike me majtë fushatë zëvore, me majtë takime dhe të bime me njerës? Kjo nuk është e lejuëshme me leqë, me ligje për parandalimin dhe luftimin e pandemis COVID-19, nuk është e lushme, nëse Ministria ka marrë vendem që të ndalaj tubimet, ato e vilen edhe për tubimet politike, dhe duhet me pas një qështje në konsiderat, që dënimet të cilat janë shqiptuar përshka mos respektimit masave për kovizimit të lirisë e levizës për paradatës 25 kusht 2020, nuk kam bazë ligjore. Më dhe që të gjitha ato vendime të paraksajdatës, të gjitha ato qytetarë që janë dëshku për paraksajdatës, ato vendime duhet jetë nëll. Sepse s'kam bazë ligjore. Ligje, dhe kjo që është regullu me ligjën për parandalime dhe uftimin e pandemis
COVID-19, vetëm në momentin kur është miratuar ligji. Pra, kur ka hyrë ligji në fuqi, dhe është data 25. Me ligjin për luftimin e kundër pandemisë është e ndaluar këtë obligim çfarë ndodh sot me partitë politike. Ku është Kosova sot me çështjen e vaksinimit? Patëm deklarata kontraveze, patëm një të javës të kaluar ku deklaroi zoti Zema i ministrit se janë 5000 tashmë e siguru 5000 vaksina. Njëtën kohë e rivërtetuar dhe zoti Hoti, e patëm reagimin e kompanisë, e cila tha shumë kështë e vërtet, kemi bisedu, po nuk kemi kontraktim. Dulë sot dje faktikisht zoti Zema i tha, i tashmë i kemi siguru 1.500.000 vaksina kunder COVID. Si besoni të deklarata, cila është e vërteta, so qështë dhe vërtetuar një gjojë e tilë, po si situacit të nëci, ku është sot Kosova, me vaksina, s'po du me bo paralele me venet të rajonit. Kemi më këthiu të venet të rajonit. Ne insistum në takimin në fundit që kishë ministrin Zemaj që të najap të një datë, se kur këna me fillu me procesin e vaksinimit, nuk në dha. Ta që është pak si konfidencial, kjo punë dhe duhe një takim të 30 minutësh pa media, pa të tjirët me na sëqaru në eve antarët të komisionit, kërkum që media të largohen dhe të nejep, po thënë nuk kemi me mundësit kohore. Ta një krej shka është ma shumë propagandë, por jo një shka reale cilën njërë i prezentohet qytetarëve se të këfunit edhe blerja vakcines ose kontraktimi saj nuk ka pse me qenë në sekret, sepse ne në Parlamentin e Kosovës kemi nda 20 milion euro për blerja në vakcines, sepse me këtë ligjen që kemi bërë për parandalime në luftime në pandemisë COVID-19, kemi parapar që vaksinimi, dëmonë vaksina, edhe vaksinimi si proces duhet jetë falas për qytetarët të Republikës Kosovës. Dhe mund të thëmë lirërë që e kam thënë edhe në jetë studio tjera që aj legjë e ka vullën e Partisë Demokratikë. Sepse me shumë se 85% amandamenteve të ati ligjë janë shkuar nga onë dhe ekspertët e Partisë Demokratikë të Kosovës. Po, zëtë Aziu, vaksinimi, ku është Kosova sëtë me vaksinimin? Nuk keni përzizë? Ju keni pasë për komision njështë? Mjegullë për gjithë neve, sepse nuk e dim. Duhet ose me i besu Pfizer, deklaratës tyre, që s'ka kontrat, ose duhet me i besu Qeverisë Republikës Kosovës, cilët të që ne kena siguru. 1.500.000. Por se nuk kem dajmë mundë me kohë 1.500.000, po nëzim. Nuk kem informuat. Mënoj që më shumë se ne gjithë, Instituti Kombëtare Shëndetësisë Publike, do duhe të kishtë një informat prej qeveri se kur i vinë kontingenti i pari vaksinave. Sepse Institutit Kombëtare Shëndetësisë Publike është përgjegjës për procesin e vaksinimit dhe me e bo programin dhe planifikimin e vaksinimit. A beson që qeveria Kosovës ka arritë të sigurojë një sasi caktume për vaksinimin, për deri sa jo pebojmë, jo s'pebojmë, jo kalzojmë, jo zbojmë, kalzojmë, jo konvencionale, në armatim si e të blikë. Nëse krasojmë kështu Kryeministrin e Republikës Kosovës, edhe Kryeministrin e Republikës Shqipërisë, ju edhe një që Edi Rama ka shku në Amerikë për këtë qështën në sigurimin vakcines, edhe sot e murë vakcinen. Këj jo në sukon. Zdia o kondi në Bruxelles, por për këtë punë dhe vakcines, Kryeministri jo nuk ka qenë. Në Amerikë, me e taku përfasusit e kompanisë Pfizer. Pra ndaj, kemi një neglijenës, kemi pas pa apsi, totale, një anemi të kësoj qeverie në këtë proces në tansi. A ka rëzim, qoftë se arsituën që është konfidenciale, nuk ka datë, nuk dihet, kemi mojën të lojme nga kompania e prodhuse, a ka rëzim që mësë ta ka një qytetarët e Kosovës, dhe në basë, ose në qërshorë, që pëthoj me kolegë, me së qenë në ashtalët fundit krejtë në rajon, për me punë në vaksinë. Evropa ka me na furnizu neve me vaksinë, sepse dohet me nashëru kuptim parandalimet të dhe neve që mështë jemi pastaj barës infekcionit tjetër. Edhe pse mënoj që kur të kalon më shumë se 60% apo 70% e qytetarëve të Evropës të vaksinon, kam pas një kriter pastaj për levizje. Pra nëse u tanë për Gjermania dhe Gjermania kam e të kërku, asë i po kërkon së testin PCR, nesër kam e të kërku, a e ke bo vakcina, apo ke morë vakcina, apo jo, edhe atër mundu me qenë në vërtit e një handicap të madhë në raport me qytetarët e vendeve të rajonit. Kjo, mëndoj që është një lojë pa përgjësie kësaj qeverie, në sigurime në vakcines, një neglijenës, një anemi,
dhe prandaj nuk e dina kur fillon si proces dhe kur ka me përfundu si proces. Zotë Jasgju, Serbia e kryti vaksinimin veri, bili po në deklaratat Aleksandr Vučićit që ka me vazhdu vaksinimin edhe në përqendrat tjera të Kosovës. E ne dim si fatkeqësisht sot, për shkak gjendjes së stranës që ka, ka qytetarë dhe njerëz që janë detyruar të shkojnë në Beograd për shkak tarifave, mos kanë mundësi të shkojnë në Gjermani, në Turqi, në Sloveni, vazhdojnë sot ta kërkojnë shërimin në Beograd. Pse po ndodh kjo? Në njëjtën kohë edhe zoti Rama deklaroi se kam rënë për do vaksina, më nai fal do vaksina. Çu shpjegohet kjo se sa po ndodh kjo? Dhe sa është rreziku me pas një sfidim të tillë? Njerëz shumë më thon valla, mos del atje me shku me marr, se tash më po sarkollojnë fjalë si një pjesë politike si vaksinën në për Dubai, në për Katar, kanë pagu vaksina. Kështu sarkollohet në opinion. Që një pjesë politikës po sot tash më janë të vaksinuar. E para çu duhet më thon në këtë proces? Që Aleksandr Vučić dhe Serbia po e kesh përdor pandemin për me e cënu integritetin e sovranitetin në shtetit Kosovës. E dyta, me asom kom informata, kanë qenë kontingenti i parë që ka marrë Serbia, kanë qenë 4800 vakcina. Pre tyre 600 ka jap për Kosovë, dhe ai proces i vaksinimit në veri është proces tërsisht ilegal. Sepse çdo produkt mjekësor do duhej të merrte licencën, lejnë e importit dhe autorizim marketingut nga agjencioni kosovare produkteve. Kështu është e paraprane me legj dhe me kushtetutën e Republikës Kosovës. Dy herë është shkel gjatë pandemisë së paku në aspektin e produkteve mjekësore, kushtetuta, sovraniteti dhe integriteti dhe ligji i për produktet mjekësore në kohën e marrjes së nimit testeve në kohën e qeverisë së Kurti dhe pastaj në vaksinimin e 600 qytetarëve në pjesën në veriore të Kosovës. Ne nuk e dim, a është bërë eksperiment me asustar, qëfar vaksinë kanë marë, sepse nuk ka pas asë një aplikim në institucionin e Republikës Kosovës. Sa e përket kjo qështjes tjetër që kjo interferim i Serbis, dhe nga dishmëria tani e Shqipëris për në ofruar vakcinat për punëtorët shëndetësor, është për shkak se Kosovës ka rritë me siguru. Por se është sigurisht, unë besoj që vakcinat cilat do të vinë nga Shqipëria, do të respektojnë procedurat legjore, aplikime për autorizim marketingu, lejnë e importit, edhe pastaj të jenë të përdorshme tek personeli shëndetësor. Ne kemi një vërtet, jam mirë njës, falënderues të gjithë punëtorëve shëndetësorë dhe stafit mbështetës, por edhe policisë dhe inspektorateve që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme gjatë pandemisë, e në veçantë punëtorë shëndetësor, sepse kemi më shumë se 1800 punëtorë shëndetësor, të cilët janë prekur me COVID-19 dhe 130 prej tyre të cilët kanë humbur jetën e tyre, prandaj mirë një vëllëres. Zotë Jasgju, për më kytë politika ditore të fushatat të këto zhvillimet, e kom edhe një pyetje. A ditë që mi pa mas përiskyve mjeteshat e mjekve? Keni s'pak ma kopjën vetë ndosin, zotë Jasgju, në performansë? Ishte, sinqerisht, jam i prekur në shpirët nesht, sepse me disa prej kolegëve cilët kanë humbur jetën, jemi njohur edhe personalisht, edhe kemi pas raporte edhe kolegiale, edhe shoqërore, edhe njerëzore, edhe shumë prej mjekëve, edhe vetë kur kam hy disa herë, mi vesh ato rroba e kom pas që s'kan asnjë kualitet. Edhe në komisionet e morte cilën e kemi ngritur, kur kam pa fakturën ose kontratën për ato mjete mbrojse ka qenë astronomike. Po a marëm shamë allatë veshën cilën e kam gris në kuvend, veshën mbrojse për mjekët, ajo ka qenë e paguar 12 euro 20 cent. Në këto me vete kam njëtën veshën edhe vëtëm po ta demonstrojë këtu se që qënë i shfar kualiteti është kjo. Të fokuson kamera, kjo është kualiteti i një veshën mbrojse. As letër së është, letëra është me e fëqishme, kjo letëra që kam këtu prezent, fyrët ma me zërët, se sa kjo cilën është veshën mbrojtës. Shqo, kjo sot nuk mbrojtë në zonë. Kjo ka qenë veshën mbrojtës që e pagu në kohën e arben vitis 12 euro 20 cent. Tu ka qenë masat mbrojtës. Maskat, shqoqojni. Maska me filter, maska pa filter, maska kënë 95, FFP2, e paguar njerë 8 euro 5 cent, pastaj 7 euro 99 cent, është vjetë filteri, se ka filterin. Sepse nuk është caktu në kontrat prodhusi.
dhe kjo pastaj ka hap mundësinë kompanive e matrapazve, e abuzuzve që me kësë përdur. Po këthemi... Prandaj e kam bërë një gjatë tjilë me letë shohin, sepse nuk kemi pas ndryshim asë reformim në qeverisje, kemi pas ndryshim të emrave të abuzuzve, kemi pas ndryshim të etiketave, por jo të mentalitetet të reformim, e vetë mja parti politike, e cilja në zëtë janë. Zëtë janë, në shotë, si shotë deklaratet ju e ka njerë, do këtë që e kini ma shumë diska personale me ministrin Vitia, jo, se sa me zotin Zemaj. Jo. U kriju për shtypja që kini sjef shumë maj matë në kashti zotin Zemaj. Sepse, apo këzdojnë që zotin Zemaj ka menazhu ma mirë më situatë? Ja, absolut, se numrat... modaliteti i menazhimit mes Vitis edhe Zemaj dalon. Sepse në kone Vitis kemi ne gjithë mbyllë, edhe krasushmeria numrave nuk ka mujtë tjetë e njejtë. Por se në aspektin e menagjimit edhe abuzimit nuk dalojnë. Êshtë i njejta logik, kam thonë që është vjetë edhe në oksigen. Pra, ju ka njerë e keni si humor këtu në studion tuaj privatizimin në ojrit. E po, është vjetë edhe në oksigen. Pra, është vjetë kohën e qeverisë Hoti dhe qeverisë Zemaj, pra është vjetë edhe, është këshpërdur edhe në oksigen. A di që do të thëtë marsh gaz industrial, e cilë nuk i plësën strandore, i djegë mushtit. Kjo nuk është visë hajni, kjo është edhe vrasje. Dhe këtu ka punë prokuroria, sepse ka faktura të lëshuara nga kompani të palicensuara që kanë furnizuar spitalet tona në kohën e qeverisë së Armen Zemaj. Me gaz? Me gaz industrial, pra në vend të oksigenit kompanive të licensuara, janë furnizuar spitalet dhe ka faktur lëshuara për këtë punë. Prokurori ka letrat. Prokuroria Kosovës i ka këto dokumentacione. Dhe këto duhet të përdijet dikush penalisht. Sotës ju, po këthemi... Asë njerë, zotin Vitia kam njoft edhe më parë, kemi raporte kolegiale, asë gjë personale, vëtëm në aspektin menagjeral. Vëtëm në aspektin menagjeral, edhe kam qenë, gjdoherë jo dini që unë kam qenë kritik, edhe kur në... qeveri edhe në ministrishtë nësis kanë qenë edhe ministra edhe nga partia demokratike. Po edhe partive tjera, sepse unë mëndoj që gjenë nështë nësi nuk ka qenë e mirë. Zëtë e ka pas shumë vend për kritika. Përsa ta e kushtova zëtë këtë pjesë pa u këtyte politika ditore të pandemija, tu përshka kësoj percepcioni, kësoj përshtypjes që u kriju, fushatave si primani, e për dirë sa njës të halo për denon, kër dalin para u pasore stetë, e dënuam për maska, e ja kushtum dhe rizitashë kësaj pjesës parë që shumë e rëcifme. Kam një pytje për ju dhe për gjitha ata që sot mojnë të bime. Pse duhet me ju ndalu dikujt me mojt një dit lindje në Meralt me 50 vetë, po e marë shambullë e Meraltën, dërso një subjekt politik e mojnë në detë nësallë të bime me 300 vetë. Êshtë qëllë është arsyja. Duhet me në jepë Ministria është në nësi që ka morë vendimet për kuvizit masave. Edhe Ministria punë e brashme. Edhe policia punë e brashme, bashkë. Edhe inspektoratët, qëllë është dalimi? Nëse tia ke ndalu një gastronomi edhe ke dëmtu, sepse po të postisht e PDK-ja, asë një mbështetje, kompani dhe bezneset, asë qytetarë nuk da kishen. Nuk kam, po. Sepse në vërtet kemi qenë një opozit konstruktive gjatë soj periodë. Kore, dhe pëse tjerë janë më nuk ka njerë me nabo me atë partijer, me këtë partijer, dhe i që vrinë, dhe i që vrinë. Po këthejme të koalicionet, për më këtëtani të vendimit gjikatës kushtetuse edhe të kandidaturat. E kemi deklarat të fundit të zotit Limaj, Limaj për thëtë në koalicion, një koalicion i sinqert, me zemër, PDK Nisma i fiton zgjedhjet. Qëka pëndohet me PDK në Nisma, zotit Azhiu? A jeni të refuzu edhe, a jeni në prakti i koalicionit? Edhe a do të ndohet koalicioni PDK Nisma? Me apo pa Nisë në partija demoratike do të fitoj zgjedhjet. To zgjedhe, PDK do të fitoj. Sepse edhe Levizja Vetëvendosje, edhe LDK-ja e kam pas mundësin e tyre, qëtëtarët unë jam i bindur që i kam pa, që asë nuk din, asë nuk munën edhe hajnin e kanë prezente. Pra, edhe kësë përdorin, edhe kam pas korupcion, edhe vjede gjatë qeverisës tyne. I kam pa qëtëtarët që pra kena veç në ndryshim të emrav të abuzuzve, por jo edhe në ndryshim të qeverisës apo e reformë cila është pritë. E vetëmja parti reformatore
këtë vend që e ka reformuar edhe shtetin dhe ka reformuar vetë vetën SPDK-ja. Zotja, ju shumë sa të mos ndalim tek këtë pjesë. S'po duam më ndalim këtë pjesë. Po ndalim të jemi të fshata. A do ndodh koalicioni PDK-nisma edhe pse s'po ndodh? Ka pas një përpjekje për një koalicion me nismën, me iniciativën e nismës, por se deri më tani nuk është arrit, ka ende afate kohore, dhe mbetet me por ne kemi marrë ndjen në këshillin drejtues partisë, dhe i kemi jap të gjitha ingerencat kryesisë qendrore të partisë, sa i përket çështjes së koalicionit, edhe çështjes së listave zgjedhore, për kandidatët për deputet, me qëllim që mos të kemi këto grumbullime të shpeshta edhe të rrezikueshme. Cili është opinioni i këshillit përgjithshëm të PDK-s për koalicionin me nismën? Unë mendoj që sigurisht në votat që i ka nisma do ndikon dhe pozitivisht në rritjen e diferencës në fiturën e Partisë Demokratike, por ose edhe panismë e Partia Demokratike do të fitoj zjedhën. A të ndodhë koalicioni me nismën apo jo? Edhe s'ka shtoj pengu zonë atje? Mendoj tash këtë pyetje do duhem ja bë antarëve të kryesisë së ndërruar, të cilët në fund fundit kanë me diskutuar gjithë ofertën dhe bashkëpunimin me nismën. Jam për bashkëpunimin me partitë politike, në fushata mund të shtyhemi për programe, por mendoj që në skenën politike jemi për të shërbyer qytetarëve duke bashkëpunuar me njëri tjetrin e jo duke gjujtur me gurë ose gaz llocjes ose duke goditur njëri tjetrin. Si të thonë sa deklaratën e kryeministrit, ish-krim ministrit Abdullahoti, i cili e përmendi mundësinë e kthimit të reciprocitetit. Urxuni qeveri i dulën prej koalicionit, kërkon votat e juaja në anë të largimit të taksës e të reprocitetit, si ku njona prej metodave cëllën në largojmë Amerikën, u cilësu njerës dhe anti-Amerikan, e sot del Zoti Abdullahoti, i njëtis që aluke besimin për me këthy raportet me Amerikën, e për me në mësin e zasën të reprocitetit, Zoti Azim. Nga njerë në veprime dhe disa politikanë në vërtet janë edhe për të qeshë, ka njerë edhe nuk janë serioze, ma nuk duke në serioze as para askojt. Reciprociteti është po që në një kohë ka qenë atraktive dhe ka sjell vota, ka një farë lloj populizmi është bërë, edhe pse si mas është përdor në raport një situatë caktune dhe ndodhin në vendet caktune i ben në momente caktune në politik merë veprime për të levizor një situatë, për nuk gudzon me metë peng e ati veprimi, sepse pas taj do është tjesh realist edhe me dojt pre ati është blokimit ose pre asoj maset cilën ka përnë. Si ke vendos njerë një mas të reciprocitetit 100%, dhe momentin që ka lëviz bashkësia ndërkombëtare në raport me Serbinë dhe politikën destruktive të Serbisë në raport me Kosovën, dhe kemi pas lëvizjen e bashkësisë ndërkombëtare në këtë rast të Shteteve Bashkuara të Amerikës, të cilët edhe po e merrnin primatin në dialogun me Serbinë, dhe momenti kur na është ofruar që të hiqet reciprociteti për 120 ditë me qëllim që të arrijë marrëveshja finale me Serbinë, reciprociteti nga partitë opozitare është përdor për të goditur partitë pushtet, nga partitë pushtet këtë rast, nga AK-ja është përdor për të mbledhur vota për mes reciprocitetit, dhe kemi ardhur në një situatë që ai reciprocitet pastaj u largua pa asnjë benefit, asnjë përfitim për Kosovën. E kemi sot dhe një mendim të gjiko, e kemi një mendim të KSZ-s, e cila një farforme pishkel drejtat elementarët njeriut, duke e pa mundësu, kret njerëzës janë në diasporë, në qovë sa ta nuk thirën në telefon, nuk lajmëron në telefon, kur i thredi kush pi KSZ-s, me alo, ose nuk e konfirmoj me Telebingo Kosova, nuk kanë me pas të drejt të votës. Që dhja me madhe, sa lo në kemi statistik të sakt të cigur, të dim si në atë kohë pëmdohet të ishë ministri i diasporës Zoti Makolli, pa të arrit të spedit cili ministri sakt si është i diasporës, pa të një të restrimi i diasporës, nuk e dim a sakt si është sosh nëmëri një diasporës jashtë venit, edhe kësi, edhe qyrë dhe të verifikohen njerë që e kanë qenë telefonin për me pas drejtën e votu, Zoti Azio. Unë mendoj që duhet me qenë vetë kë qëzeja kuptimin e vendimore e saj edhe me efektive, po edhe baza vendimeve tyre duhet tjetë konsultu në mirë nga juristët, nga veçantin aspektin kushtetuz e legjor ligjë zedhë për gjithshme, sepse po të ndate që vërtet kemi një konsultim t'il, nështë nuk dhe vinë në situatë që farë jemi sot, dhe kjo qështja e diasporës, subjekte politike, janë mënu me përdor për pojena politikë, diaspora nuk i takon një subjekti politikë. Asë një subjekti politikë nuk i takon një. Në diasporë kemi gjithë.
antarë tonë, familjarë tonë, kemi antarë të dhe partive tonë, ata në parti politike kanë antarësin e tyre në diasporë, edhe trajtimit duhet jeti barabartë, dhe në KQZ, vendimarja është të gjitha subjekte politike. Në KQZ janë të përfaqësuara të gjitha partit parlamentare, dhe duhet jetë kujdesshëm sa i përket aspektit ligjor të votës nga diaspora. Unë e kam thënë në kuvend që kjo përpjekje me përmes manipulimet me përfitu votën nga diaspora, cilë do subjekt politik apo do cilë do politikan, duhet të t'i vijë funi në momentin që diasporës me ndryshimin e ligjit për zgjedhje dhe me ndryshimin e kushtetutës, ti jepet e drejta për të votuar drejt për drejt për përfasusit e tyre. Mos me shku Bekim Haxhiu përfasus i diasporës kuvend, por me ardhë ai që jeton në diaspor përfasus i diasporës në kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe përfundimisht kështu do të i vije fundi. Ne si Parti Demokratike këto zgjedhje në respektin dhe mirënjohjen dhe punën dhe aktivitetin që ka bën ndër vitet diaspora atje, në këto zgjedhje do të kemi kandidat të drejt për drejt nga diaspora në listën zgjedhore të Partisë Demokratike. Zotja, që nga kalme diku të 3 minuta deri në fund, po do më nal pak te mundësia e këtyre zgjedhjeve. A do të jeni kandidat prapë në të zgjedhje dhe çka më prit nga Bekim Haxhiu? Po, do të jem seriozisht kandidat, edhe pse mendoj që mbrenda këtyre në 4 mandateve të mia kam përmbushur detyrën time. A kemi ndryshuar numrin se 4 herë ke fituar me numrin 109? Jo, nuk do ta ndryshoj numrin, seriozisht do të kandidoj me numrin e njëjtë. Sepse ato 4 herë që kam fituar me numrin 109 mandatin e deputetit, ka treguar se çdo të nëse të vlerësojnë punën, angazhimin tënd dhe sinqeritetin dhe përkushtimin të votojnë kudo që i, edhe nëse je numër 109, nuk ka nevojë që të renditesh në 10-shën e parë, sepse qytetarët të gjejnë ato ku i e, sepse ta vlerësojnë punën. Sërish do të jem kandidat dhe besoj që sërish do të kem numërin 109. Zotë Haxhiu, ishte kënaqësi sot me pas emision, faleminderit shumë për kohën e konsideratë. Faleminderit për juën. Faleminderit shumë patriota, kjo ishte kritika për emisionin për sot. Në rregull, natë mirë, zëmë mirë, ndrat mirë, lutem takim prapë nesër. Deri nesër, natë mirë.